Du të bëjmë gjithçka që kemi në dispozicion që të mos ketë rritje drastike të çmimit të energjisë elektrike për anëvisrit, ndërsa do të ketë ulje për konsumatorët e vegjël, për kompanitë mikro dhe të vogla, deklaroi sot ministri i ekonomisë Krishnik Bekteshi para fillimit të festimit të përvjetorit të 90 të OD-së zejtarëve. Do të ketë ulje çmimi për konsumatorët e vegjël për faktin se çmimet e energjisë elektrike dhe gazet natyror tashmë po stabilizohen në bursat botërore. Kjo na mundëson të ndërhyjmë që kompanitë tona mikro dhe të vogla të jenë më konkurruese jo vetëm në tregun ton, por edhe në rajone më gjerë. Bekteshi theksoi se është e sigurt që do të ketë ulje të çmimit të energjisë elektrike për konsumatorët e vegjël në tregun e rregulluar. Për këtë tashmë janë siguruar mjete dhe djeshtë të miratuar plani veprimit me mbështetjen e Bashkimit Evropian. Presim që në mes të janarit të marim fondet nga BE-ja, me të cilat do të mund të ndihmojmë drejt për drejt kompanit mikro dhe të vogla. Në pjesën e anëvisrive, qytetarët që shpenzojnë më pak, do të paguajnë më pak, dhe ata që shpenzojnë pa nevojë dhe kanë hapësirë për të shpenzuar, do të paguajnë më shumë dhe të tilla do të jenë edhe çmimet. Marrja e vendimit përfundimtar për çmimin e energjisë elektrike në tregun e rregulluar pas 1 janarit, siç tha Bekteshi, është punë e Komisionit Rregullator të Energjetikës, i cili tashmë është duke bërë llogaritjet.